ka qenë një produkt që ishte jetësor në lashtësi dhe pa përpunimin e leshit njerëzit nuk arrinin dot që të kryenin jetesën e përditshme. Procesi që nga fillimi është ngadalë, nga përshprishja e leshit, pastaj nga krehja e leshit. Akoma ka shumë kohë për perfeksion, por që është diçka shumë e veçantë. Është duket që sa përkushtim do kjo punë. Kjo do të tregoj dhe vlerësimin që duhet kemi për suveniret që vijnë nga produktet e leshit edhe produktet që zonjat i bëjnë me dorë. Kjo është artë më vete. Dhe është një artë që ishte i haruar i lënë më njanë, po mirë është që tua vazhdojnë brezave. E kam trashguar na mama jana gjyshja, vajzat ime na të vazhdoj brez pas brezi, pse jo, se ta u masëm si tradit. Po shkojnë e moqika putino, o lule, Kjo është diçka e re, por në bazat e të vjetës. Në fakt, eksperienca është totalisht e vjetër. Razradi ka përpunuesit më të mirë të djathit, ka baxhet më të mira aktualisht në treg, dhe normalisht prodhon dhe djathin artizanal nga çobanët më të mirë. Përfshirja këtyre në grup do të ishte shumë një gjë e bukur dhe një gjë e re. Sepse edhe ata përfshihen në këtë, dhe është tjetër ta dëgjosh dhe tjetër ta këndosh se e përjeton ndryshe.